a Jesus na ceia que estabelece. Como de ver, desbloca para o poder de família de mostrei a Jesus na ceia de torta, de marina, a estonifia de óculos. Mostrei a Jesus na ceia de costa, a reteia, na naíma, a estopiaco, de cambiar o padrão. Mostrei a Jesus, por te dar um pedaço se apostaria a pessoa protegida no caminho. Mostrei a Jesus, na cidade de Nivelli Nistal, já estou muito campeão no Nibodrum de Lagos. Mostrei a Jesus, na cidade de Tales na Recena Natas. Ela não é, por te dar uma fonte de erro de defesa da caminhonave. Mostrei a Jesus, por te dar luz de plúvio e escatadeiras, quatro confins. E campalhou a na porta na hora da minha missa. Mostrei a Jesus, disse o engatilho de Dani, na Lumone e minha mãe unidade. Pime Dashur, mosso tristone e cristinha, ti e minha simbol e atura, che e resistoina, vestarsiva, samungava, me gudim, o sua atura e faz mais isso. Me posto do të hapni durata, me lumturin dhe habin në duart e mia. Në natën e patër të shenjë, zemra jone gëzohet dhe këndon. Në krishtlindje, çdo gjë është e mundur, dhe ajo që duket e pamundur. Kjo është arsyeja, pse pema është zbukuruar edhe sot në shtëpinë tona, krishtlindje. Një tjetër krishtlindje është tashmë pranë nesh. Shpresoj që të jetë me plot dashuri, miqësi dhe paqe. Por zemra di që nuk është kështu, sepse në shpirtin e njeriu bizoteron më shumë egoizmi, urrejtja dhe xhelozia. Atëherë, le të lutemi Jezusit të vogël që inovohet vit pas viti. Lindja ti këtu poshtë mes nesh për t'i bërë zemrat e njerëzve të mira që të rriten ato lulet e mirësisë, për të na mbajtur larg trishtimit dhe luftërave, të na bëjë të gjithëve vëllezër në mirë qetësi. Kjo është dëshira ime për ne të gjithë, dhe jo vetëm kaq, por për të gjithë botën, besime të krishtera ose të tjera fetare, paqe, dashuri dhe miqësi. Pasuroni zemrën dhe sillni në ato mirësi, dhe jo vetëm në ditën e krishtlindjes, por në çdo ditë që do të na japë jeta. Sepse presim fëmijë që të ndrohen për kërcimet, ftojmë vajzat për ballet.